Aktorët Muradi Emuriqi dhe Mejrime Berisha janë fituese të çmimit kombëtar për veprën jetësore në fushën e teatrit për vitin 2022. Në ditën ndërkombëtare të teatrit, ministri Hajrolla Çeku tha se komuniteti artistik në vazhdimsi ka dhënë kontribut të madh. Jemi shumë të inkurajuar në fakti që kemi një mobilitet të ngritur të komunitetit teatror, të institucioneve, jo vetëm publike të teatrit, por edhe ato të pengorëna. Dhe besoj që edhe viti kaluar dhe kështu do tjetë edhe ky vit. Falënderuese për çmimin, u shprehën dy fituese të këtij çmimi. Jam shumë e lumtur për sot që pikërisht në kupollën e shtetit, ku punohet për kulturën e gjithëmbashme në çdo rajon, vlerësohen sot për rrugën e qartë. Të gatshme, por edhe shumë të bukur. Ministria Kulturës dhuroi çmime edhe për shfaqjen më të mirë që e mori qendra multimedia për shfaqjen The Hanke Project. Për regjin më të mirë, çmimi i takoi Fatos Berishës me shfaqjen Pornografi. Për çmimin aktorin më të mirë i është ndar Ilire Vincës në shfaqjen Babai dhe Babai. Kurse çmimi kombëtar për prezantim të suksesshëm ndërkombëtar në fushën e teatrit për vitin 2022 i është ndar Teatrit të Qytetit të Gjilanit.